të ketë një shkarkim nga ana e Ramës? Po sepse Rama vetë ka kriuar modelin e 9 viteve në qeveri që knaqet kur i heqë. Pra është në ekstaz kur i shkarkon. Nuk ja u lejon dorë heqjen. Nuk ja u lejon. Edhe këta nuk janë të lirë. Dhe nuk ja ka shiju askush prej këtyre jashtë qeveri, por dhe varëzve dytësorë, drejtorët përgjithshëm edhe më poshtë, nuk e din çfarë shije. Lesha i cish ishte. Nuk e din çfarë. Ishte dorëheqje apo vinden... ka qenë shkarkim? Kishte kohë që flitej sepse ishin krisur aq shumë marrëdhëniet mes Lesha dhe kryeministrit saqë ajo u desh si sebeb dhe përpos saj Lesha nuk ishte ardhur nga politika. Po. Dhe nuk ishte në një farë mënyrë ushtar partije për të qenë aty. Ju dini që Lesha kishtë qenë i promovuar si kuadër edhe nga qeverisja e Partisë Demokratike. Mm-hmm. Ata shehu shtarak në ambasadën e Gjermanisë. Tyre, pra, zëvend shef shtabi marrëdhëniet mes tyre, zëvend shef shtabi me Gjermal Gjumshin, deputetin e PD-s, ku ishte shef shtabi. Ishte një arsye për ta larguar dhe nuk ka që, nuk ka dhënë dorëheqjen në Leshi pish... sipas ju. Po ka dhënë dorëheqje Leshi. Po, në informacion. Dorëheqje e imponuar, le të themi. Jo, dorëheqje në një farë mënyrë përderisa në vend që nuk pyetën po iki. Pra ruti i farë dignitetit të shtetarit, ndoshta që buronte nga robja nga vinde, të një oficeri karriere. Në moment që më trajton si kërkushi, në një post që nuk është pak, ministri i brendshëm, atëherë unë s'kam sërrimë këto, dhe sebepi ishte ngjarja se të flasim të rrim shtrenë dhe të flasim drejt, asnjë lloj përgjegjësie ligjore, por edhe morale, nuk mund të ketë ministri i brendshëm për gradat e nivelit bazë, pra për 15,000 punojës që ka policia e shtetit. Policët bëjnë incidente çdo ditë, dhe deklarata euforike e Sandra Leshet në parlament që tha çdo sjellje negative e policit do të jetë sjellje negative e Sandra Leshit, ishte në ato momentet e para të marrjes detyrë. Por nuk mundet edhe të jenë 15,000 fëmijë apo vëllezër të Sandra Leshit ata